Përshëndetje të gjithë teleshikuesve të ALB UK. Mirë se keni ardhur në emisionin e radhës. Sot do të diskutojmë për një temë e cila është shumë e rëndësishme për arsye se përveç aktiviteteve fizike dhe hobi është një pjesë e jetës e cila na përmbush. Kështu që në emisionin e sotëm kemi ftuar edhe musafir. Musafiri ynë sot është Ibrahim Selishta, I cili është një artist cikri, një cirku dhe është një hobi mjaft interesant dhe I jashtëzakonshëm. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Gjithashtu përshëndetje Dezi. Përshëndetje. Sot na mungon Mirela, por ta vazhdojmë emisionin. Po. Hobi është diçka që është një lloj pasioni, apo jo, të cilën e kultivojmë që nga fëmiria. A ju kujtohet juve si fëmijë çfarë hobi keni pas? Hobi është një aktivitet të cilin ne ushtrojnë njerëz të ndryshëm dhe mund të jetë në fusha të ndryshme, I cili jo gjithmonë ose pjesë më të madhe të kohës nuk paguhet. Nuk është profesion gjithmonë. Nuk është çudi që kalon dhe në profesion, por që si fillim gjithmonë është një dëshirë apo një dhundi që një person mund ta ketë dhe gjithmonë është në rol të dytë. Në qoftë se dikush ka një profesion, mund të ketë edhe një hobi krah asaj, të cilat mund të ecin paralelisht. Hobi është shumë I rëndësishëm në jetën e njerëzit, sepse e largon nga stresi, në qoftë se atë e zhvillon dhe I jep rëndësi dhe kohën e duhur, e largon nga stresi, e argëton, I jep shumë satisfaksione të ndryshme. Ibrahimi mund ta di shumë mirë dhe mund ta tregojë edhe pak më tepër në lidhje me këtë, sepse jam e sigurt që të ka nisur si hobi dhe pastaj ti Po, shumë e vërtet, në fakt hobi nis që në fëmijëri, edhe normalisht më vonë zhvillohet. Unë po të flas për hobin tim që është cirku, është edhe sport edhe art. Pra në qofse ne merremi me sport, ne largohemi nga veset e këqija, largohemi nga shoqëria e keqe, edhe gjithmonë shoqërohemi me njerëz pozitiv, me njerëz produktiv. Kështu që hobi është një kjo pikë vështrimit. Po. Hobi është shumë interesant sepse me të vërtetë është diçka si fakt që kur fillon dhe kultivon një hobi që të flen, që të pëlqen shumë, atë largohesh prej disa kotësirave që mundohem ta kalojmë kohën. Por fillimisht kisha pas qef me na prezentu për shikuesit. Kush është Ibrahim Selishta? Po, atëherë edhe për ju, jo vetëm për prezantuesit. Unë jam Ibrahim Selishta. Jam 28 vjeç. Jam artist cirku, jam pjesë e cirkut që në vitin 2003. Nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Unë jam nga Dibra, po jetoj në Tiranë, ka 26 vite. Ke pas jetuar, është tani jeton në Po, tani jam zvendosur. Tani në Londër, kur ke ardhur dhe si në përshkipi jetuar? Ka rreth 7 muaj që kam ardhur, po akoma nuk jam vendosur, nuk e kam nda menjen akoma. Po jetoj midis Tiranës, Londrës dhe disa vendeve tjera. Cilat janë përshkipjet e tua për këtë kohë për Londrën? Nuk është koha më e mirë. Se është momenti I pandemisë, okay, lockdown. Po është shumë mirë për të ardhmen. Pra mund të ndërtosh një të ardhmen shumë të mirë, ama cilësia e jetës nuk është shumë e mirë. Cilësia e jetës është dobët, është më e dobët se në Shqipëri ndoshta ose në vende mesdhetare. Ama mund të ndërtosh një të ardhmen për vete ose për fëmijët e tuaj etj. E paske dëshifruar shumë shpejt këtë dhe po më pëlqen se nuk je shumë gabim prej përshtypjeve tuaja. E ke kuptuar shpejt. Mirë, atëherë na tregon si ke fillu ti edhe pse pikrisht me cirk, si ke fillu mu marë me cirk? Unë kam qenë një fëmijë trazovaç që I rëmujshëm, edhe prindrit në fakt po më sugjeroni që të merresha me balet, po unë se kisha shumë qejf baletin, pse di më dukesh të pak... Profesion formëror. Po, atëhere. Po. Dhe kisha një djalë në lagji që a ishte pjesë e cirkut dhe I bashkojmë ati, bashkë me atë, vazhdoj, bëhem pjesë e studios cirkut që funksionon si shkollë e cirkut dhe ajo zgjat 4 vite. Dhe sa përmbarova këtë 4 vjeçar, unë bëra direkt profesionist I cirkut kombëtar, ndërsa tani jam artist cirku, jam akrobat I parë në cirkut kombëtar. Kam bëruar studimet për mësuesi edukimi fizike dhe shëndetësor, plus master, nuk e ushtroj si profesion për momentin, ndoshta një të ardhme të afërt ose të mesme. Shikojmë. Ibrahim, ti ke pas drejtuar edhe një studio ku përgatisje fëmijë për të mësuar cirk.
E shikon këtu në planet e ardhshme të tua? Po, në është një pikë synimi yti akoma? Po, unë nisa, unë kam pasur një profesor, ai nuk jeton më, një profesor shumë të mirë, ai më ka ndihmuar për çdo gjë, Bajram Kurti. Edhe në nder të tij unë hapa një qendër rekreative sportive dhe i vendosa emrin e tij. Po shkonte shumë mirë. Vinin fëmijët, stërviteshin për gjimnastik, akrobaci dhe taekwondo. Së bashku me një kolegun tim, Endri Hoxha, të cilin e përshëndes. Po pa tjetër që kam shumë dëshirë që ta zhvilloj edhe këtu, sepse këtu normalisht janë shumë shqiptarë, fëmijët ditët e sotme janë të dhënë pas video game, ose telefonave. Është nevojë, sigurisht, do të flasim për këtë në vijim. Fillimisht do t'i rikthejë asha pat hobit, sepse është, besoj, shumë e rëndësi për të gjithë teleshikusit. Dezi, ti si e vogël, a ke pas në një hobi? Po, hobi im, qysh fëmi, qysh kur e mbaj mend veten unë, ka qenë muzika të kënduarit. Ma t'i mbaj mend në vitet 92, që kam qenë diku të 4-5 vjeçë, merja çfarë do lloj objekti të mundshëm në shtëpi që improvizoja si mikrofon dhe këndoja gjatë gjithë kohës. Pavarësisht se mirë keq, mua më duke si këndoja shumë bukur, me ton shumë të lartë që dëgjonte e gjithë pallati mundësisht, dhe kam kultivuar të vetja ime gjithmonë, privatisht, jo në mënyrë profesionale, dhe mendoj se mund të kem arritur që mund të këndoj një këngë për shefin tim, normalisht, pa i dhëmbur veshë të tjerëve, do me thënë, mund të realizoj normalisht, po, mund të realizoj normalisht një këngë. Qa loj muzike është Dezi? Muzikën e letë kryesisht, po edhe këngë të blonjate, këngë e qytetare blonjate e kam shumë qef, sepse kam muzikë shumë të bukur, këngë populore, qytetare, blonjate. Më vjen keq me veten time, pikërisht dhe ata cekja këtë bona, sepse kur kam marrë pjesë tek kethet e spremtes, është bërë një kompeticion në Shqipëri, dhe kam konkuruar atje. Fazën e pare kam kaluar, dhe mbaj mend që Zhani Ciko, një nga ta drejtusit atje, më tha që nuk e këngëtare, normalisht, por me shumë punë mund të arrish diku, sepse kisha disa nota si pas mendimit të ti, apo disa vlera që mund të arrija të realizoja diçka. Familja nuk më bështeti në kuptimin që ishim të fokusuar të shkolla, të sportit, se unë kam luajtur të volejbol, më tepër më shikonin që lëre muzikën, e shikonin si diçka jo shumë të rëndësishme. Edhe më vjen keq për këtë pjesë, që pse nuk dëgjoheshim kaq shumë ne si fëmijë atëre, na merrnin pak, domethënë që më çe do, muzika nuk është kaq e rëndësishme, më rëndësishme matematika, gjuhët e huaja, mësimet, absolutisht ishin të rëndësishme. Por që pse të mos e kisha vazhduar në fund fundit dhe them kam një pse tek vetja ime, nëse unë do kisha investuar, do kisha punuar me profesorët e duhur, do isha marrë, do isha dhënë kohën e duhur. Pse mund t'isha bërë edhe këngëtare sot? Po, akoma në koje. Nuk më merr mendja sepse zëri ka një pjekuri dhe arrin një farë kohe që nuk duhet stërvitur njësoj. Si stërviten njerëzit, duhet stërvitur dhe kordat e zërit. Kështu që nuk është pak vonë për mua tani, plus që edhe rrjedha ime jetës ka marrë diçka tjetër, po që po mund të këndoj për shef, po në mjetin e interesante që e cekë Dezi sepse me të vërtet prind duhet ta mbështesin fëmijën e tyre, sidomos këto hobi, sepse këto hobi janë ato pasionet më të pafajshme, innocent, po. Që njeriu mund t'i ketë, dhe pa marë parasysh se ndoshta nuk është i formum në atë hobi, ai mund të zhvillohet në çfarë do hobi. Por sidomos kur ke pasion për diçka, domethënë atëherë është një zgjarr më i madh, më i madh, pasioni që mund të shtyn përpara. Po ti Ibrahim, a ke pas ndonjë hobi si fëmijë? Po, unë të thash, kam pas hobi cirkun. Edhe gjithmonë kam pas qef që t'isha në qendër të vëmendjes. Okej, ose edhe teatrin, pra të performoj për njerëzit, pra njerëzit të më duar trokasin, nuk mund të duroj një shfaqje dhe ato të duar të më duar trokasin. Dhe më dhe në kidash vëmendjen, po, gjithmonë. Po, shumë e vërtet. Dhe targetosh njerëzit. Pra është një emocion shumë i madh, ne artistët prapa skenës, janë emocione shumë të forta deri në momentin që hapet si parë dhe ti del në skenë. Aty janë emocione më të forta dhe pasi del pastaj çdo gjë ikën. Me duar të rëkiti. Është gjë e mirë kjo, Bona, sepse ja, rasti konkret, ka shumë raste, nuk do të shpesh që hobi kalon në profesion, që fëse ti, dhe sidomos sot njerë, ma di po të shofim edhe nga dhunti po flasë, shumë të thjeshta, si po flasim për punën e dorës, që ne në Shqipëri dhe në Kosove kemi shumë të zhvilluar, thjesht mjafton që ti të bësh disa punime dore, fjala bie, dhe të kesh akses në internet, mund t'i reklamosh dhe mund t'a bësh profesion, t'a bësh si një mini biznes në fund fundit, që është fitim prurës për ty. Do të thotë që i duhet dhënë rëndësi, nuk është thjesht vetëm për një argëtim personal të momentit, po i duhet dhënë rëndësi sepse nga kjo mund të vinë benefitet tjera.
Dhe më vjen mirë që sot ka mundësi që njerëzit ta japin veten, ta shfaqin veten, ndryshe nga brezat tan që kanë qenë pak më qizet e ceka dhe pak më përpërare, që jo të gjithë u jepe I shansi. Kjo më përkujtoj dhe në një musafire që kemi pas, e cila gjithashtu kishte kënduar që nga vegjlia, dhe tani pasi që janë rritur fëmijët, ka kriju familje pas një kohë, vera peqari, ta përmendim, kishte ndjekur pasionin e ty. Do me thënë që ky pasioni për një hobi ton të fëmiris nuk des asnjëherë. Po e them konkretisht edhe për vetë vetën, sepse unë kam dashur shkrimet. Poezin. Dhe pa marë parasysh se nga më ga rëmbyer jeta, poezia ka qenë ajo që gjithmonë më ka ndezë shpirtin, më ka mbushu shpirtin. Dhe besoni, një poezi ime e botume, ose e recitume në për festivale, më ka plësu ma shumë se kush e di çfarë pune. Dhe me thënë, si sa Dezi është shumë me rëndësi që këto hobit që I kemi, ose pasione t'i kultivojmë, dhe pse jo, tani me gjitha këto mundësit e internetit që kemi edhe t'i kryojmë në profesione. Mirë, dashta më këthyte ti, Ibrahim, na tregov në ato filimet e para, si ka shku, sa orë keni bërë ushtrime, cilat jenë ato përshtypjet, fillim ishtë të deri sa je bërë gati për shfaqje. E, kuptoj. Ka qenë viti 2003, kur unë jam bërë pjesë e cirkut që fillova të stërvitesha bashkë me fëmijet e tjerë, sepse cirkun mund të njësësh është mosha ideale 7-8 vjeqë, që është që mosha që fëmija kupton, që kupton që limi pse ka shku të bëjë së vidje. Jo thjesht që të kalë e kohën, okej? Unë pasi jam stërvitur, ka kaluar një kohë rrëth një vit e gjysëm dhe jam bërë gati për shfaqje pastaj. Mbaj mend, kemi bërë një tablo bashkë me disa fëmijë, tek cirku është një arenë për çadre, që është si tent, është dhe një arenë tjetër që është arena vogël. Kanë qenë emocione shumë mëdha, normalisht publiku ka qenë, kishim dhe prindrit. Kritikut kryesor, prindrit. Po, normalisht. A ishin prindrit tu për krahas? Po, pa tjetër, gjithmonë kanë qenë për krahas. Edhe më kanë mbështet, edhe I falenderoj. Kjo është gjë e mirë, prindi kur e vëre tek fëmia, që fëmia ka një pasion, do shta nuk e bërë mirë, nuk ka problem, që fësa I ka një pasion, e ka një hobi, sa më shumë punë, gjithmonë të gjithë, pse është edhe shpreja, që thonë 99% punë dhe 1% talent. Që që në që fëse ti e shikon sa do minor tjetë e fëmija një talent, kultivoja, sa më shumë t'i zhvillohet, ashtë më një ka për të arritur. Kemi punu shumë për të arrit diçka, edhe që në fillimet tona, kemi pas qëllimi që ne të bëshim profesionist. Pra ne fillojmë si nxënës, pastaj jemi, le të themi, student, dhe pastaj duhet kalojmë profesionist më pa tjetër. Do të bëjmë shfaqje përpara një publiku, ne bëjmë stërvitje një vit për 5 minuta në skenë. Pra vetëm 5 minuta në skenë, ne na kushton një vit stërvitje në palestra, djersë dhe mundim. A mendon se, dhe me thënë, në shtetin e Shqipërisë, ka mundësi për fëmijë të merren me hobi dhe me aktivitetet të ndryshme? Po, sidomos në Tiranë, në Tiranë ka fushat ndryshme, ka balet, ka cirk, ka teatr, ka gjimnastik. Po, në vistet e tjera, se Tirana nuk është krejtë Shqipëria. Po, unë kape me Tiranën, se aty, si dhe thënë, jam rrinë. Po, kryesisht dhe në qytetet e mëdhaja. Po, edhe në qytetet e mëdhaja. Qytetet e mëdhaja, kryesisht ka, qendrat kulturore, zakonisht, qendrat e fëmijëve I ofrojnë. Dhe gjithë shkollat, lidhen me shkollat e qytetit, apo të fshatrave, lidhen dhe kush fëmijë, normalisht është një numër I kufizuar, nuk mund të shkojnë gjithë fëmijët, por që evidentohen e të shkojnë. Është, ekziston të pak, nuk e disa eficiente 100% është, po që ekziston si strukturë, si organik. Mirë, diçka tjetër me rëndësi është që ndoshta dhe si familje mundëm I kultivu këto hobit. Për shembol, shumë njerës, për shembol I përqen peshkimi, që është mjatë të qëtësues, për shembol. Ose unë e mbaj menë si e vogël, babi tem për shembol I ka përqy gjuetia, Gjujtja. Dhe... Qitja, apo gjujtja? Jo, qitja me armë. Qitja me armë në shenjë. Dhe të gjithë vena angazhoj këtë, dhe me thënë, edhe nuk isha ku me pytë vetën apo më pëlqen ajo, po e për cjelësha, dhe me thënë. Ishte gje mira jo, bëna. Ose hecja, po shumë. Ose hecja, ose basketboli, si familje, volejboli, gjitha këto, sepse, po harojmë se në kove të fundit, jeta ka arritur një stres jashtëzakonshëm, edhe rutina është aq dinamike, dhe po harojmë këto gjëra shumë
elementare për mirëqenjen ton, për shëndetin ton, sepse ato ndikojnë shumë në mirëqenjen ton mendore, që është mendoj shumë e rëndësi. Sa mendon se ti prej se ki filluar të merresh me cirk për shembull, të ka ndihmuar jo vetëm anën fizike, por edhe anën mendore. Ibrahim, të them drejtë, mua më ka ndihmuar shumë personalisht, jo vetëm në anën fizike, ashtu edhe në anën mendore, po sidomos un duhet të ndalem tek rrethi shoqëror që ti ndërton. Pra në momentin që ti krijon një të ardhmen tënde me prioritete, edhe merresh me sport, edhe shoqërohesh gjithmonë me njerëz të sportit, ti i lën në mënjan veset e këqija, nuk merresh me pije alkoolike. Kjo kërkon do si do dhe disiplin, apo jo një disiplin të jashtëzakonshme. Edhe regjim. Pra do mbash regjim të mirë, nuk do ushqesh keq, do trajtosh veten mirë. Ana tregon se është interesant edhe për shikuesit, për shembull një artist cirku, a ka një dietë caktuar apo një rutinë caktuar? Po, në përgjithësi ne mundohemi që të mbajmë një dietë të pasur ushqimore. Mos abuzojmë normalisht me alkohol ose duhan dhe këtë që janë këto. Gjumi është shumë i rëndësishëm. Edhe stërvitja duhet jetë gjithmonë primare. Normalisht kushtet fizike, normalisht dhe cilësinë e jetës duhet ta ketë një sportist apo një artist, duhet patjetër absolutisht ta ketë optimale. Ajo që that për që the Bona që lidhet me babain tënd që parë, më kujtohet edhe mua me timat. E mbaj mend që ai ka luajtur futboll deri në moshën 50 vjeçare, që ishte në një moshë të konsiderueshme që jo të gjithë mund ta bënin si aktivitet fizik. Mbaj mend që na ngrinte neve që në 7 mëngjesit kur ishim pushim, qysh në orën 7 mëngjesit mua dhe motrën time, sepse ka qenë pilot, ai ka pas aktivitet fizik gjatë gjithë kohës. Dhe na angazhonte që bënim gjimnastik në shtëpi. Edhe unë njësoj si ty nuk thoja a më duhet kjo ta bëjmë atij, mërzitesha ndonjëherë se duhesha si e detyruar, por që më vonë isha falendëruese për atë gjë që bënte. Dhe është me rëndësi, është vërtet shumë e rëndësishme që familja të ketë dhe një rutinë apo të ketë një, nëse ka një hobi apo ka diçka, ta angazhojnë dhe ta japin jetë, si më thën. Është i rëndësishëm hobi, absolutisht është i rëndësishëm dhe po ta vësh re, edhe kur aplikon për punë, kur ti je duke plotësuar një CV, një nga pyetjet aty është cili është hobi juaj, sepse ajo lidhet me karakterin tënd se sa karakter i qetë je, të pëlqen peshkimi, që ke një qetësi, sepse jam e bindur që Ibrahim i besoi si tip sanguin, tip i lëvizur, nuk besoi që mund të peshkoj apo peshkoj. Po, më pëlqen peshkimi. Okej, okay, sepse ka tipa që relaxing. Unë që jam edhe unë jam natyrë sanguine që nuk mund të ri dot shumë në një vend apo të ri pa folur apo të ri qet. Peshkimi nuk e bëj dot, por ama kam një hobi tjetër, mund të kem diçka tjetër. Kështu që dhe aty tek CV-ja, tek kurrikulumi që kërkojnë punëdhënësit, kuptoj një pjesë të karakterit tënd nëpërmjet hobit. Me thënë, fute në botën tënde personale, që i duhet normalisht të njohë ty si karakter, si person që të punësoj, nëpërmjet hobit. Po, e vërtet, të regon një veçori tënde. Mirë po, diçka që mu më shqetëson, për Kosovë, për shembull, edhe për Shqipëri, sigurisht, është që shumica prej këtyre hobive që njerëzit i dojnë, nuk paguan shumë me lek. Edhe si ekzistojnë, a kanë vështirësi këta artista që merren me këtë lloj hobish apo aktivitetesh? Po, është shumë e vërtet, në Shqipëri edhe në Kosovë, sporti dhe arti kanë pagesat më të dobta, edhe le të themi ato mbijetojnë, jo se jetojnë. Që ti jesh një sportist ose një artist i mirë, ti duhet të kesh një dietë të pasur me ushqime minimale. Dhe këto gjëra kushtojnë, jo vetëm ushqimet, por edhe kushtet. Ne fatkeqësisht nuk ja kryojmë dot kushtet sportistëve në Shqipëri. Prandaj edhe ato gjejnë mundësi të kapin sponsora, shkojnë jashtë ose shiten tek një klub më i fuqishëm ose gjejnë lloj-lloj mënyra që të. Fatkeqësia më e madhe është sipas mendimit tim që shumë nga këta talente a shkojnë jashtë. Edhe kur shkojnë jashtë, të arrinë suksese. Dhe me thënë, e lajnë Shqipërinë a Kosovën, sepse nuk e kanë për krahjen e duar. Po, Shqipërinë e lejnë, zemrën e lejnë atje, ama shkojnë diku tjetër, përfaqësojnë flamurin në një shtetit tjetër. Shqipërinë nuk e harrojnë, ama është politika që nuk i ndihmon me ekonomi ose me shumë supportet tjera. Është puna edhe të vlerësimi, dhe me thënë, si pas mendimi tim, Ibrahim, sepse nëse ti duesh të ambash një regjim, duesh të kesh një disiplinë të jashtëzakonshme, të sërvitjes,
gjithaj mund, gjithaj kohë, gjithaj energji, dhe në fund, nëse nuk vlerësohesh, atëherë është pak dëshpruese për artistin, apo jo? Shumë e vërtet, nëse ti nuk ke një vlerësim moral minimalisht, atëherë i bie që puna jote po shkon dëm. Jo vetëm kjo, po arti vjet re, përveç kësaj, edhe talenti, do me thënë, duke funksionuar këto strukturat e mikut të ryshfetit, që ti jemi realist, akoma ekzistojnë, do njeri që të merita një të talentuari dhe jepe dikujt që nuk, ndoshta nuk e ka talentin e duhur. Dhe kjo është vrastare për artistin, për, është një problem shumë i madh, sepse më falë që e them ka qashme, po lejon ignorancën që të dali për para, dhe gjithë ata që kanë vlerë dhe kanë diçka, po kanë brumë për të dhënë diçka, nuk jepet mundësia. Dhe normalisht që mënyra më e mirë është që ikin të emigrojnë edhe të shfaqin veten jashtë, që thatë ju. Besoj se e ke ndjerë dhe ti, besoj. Po, është dukuri shumë e prekshme. Ka prekur edhe artin edhe sportin. Kudo, në çdo lloj fushë, sidomos, shkolla, mjekësia, në çdo vend të po sidomos zhanri juaj që juve keni nevojë për shumë punë, për shumë siç e thëtë ti, derisa është që duke filluar që nga dieta ushqimore, që nga stërvitja që juve bëni, që nga regjimi që duhet të mbani. Unë mbaj mend prapë lidh me babain tim, që ka pasur një regjim absolut. Mbaj mend që unë çuditesh ai ishte duhet të konsumonte mëngjesin e parë, mëngjesin e dytë, do të thënë ka qenë në ato kohë atëre që s'ka qenë jeta kaq shumë e mirë, po të paktën kishte një lloj discipline. Kurse sot që janë gjitha kushtet për të qenë kjo disiplinë, më vjen shumë keq që nuk arrihet të realizohet. Për mua është e jashtëzakonshme se si me gjithë këto kushtet vështira dhe jo për krahjen e duhur, prap këta njerëz kanë një vullnet jashtëzakonshëm, i shoh në Kosovë, nga përvoja po flas, shumë të ri, të cilët pa marrë parasysh të gjithave, i ndjekin ato hobet edhe pasionet e tyre. Me të vërtet, janë për çdo lavdat, edhe unë mendoj se ne gjithë duhet të lobojmë që t'japim sa më shumë për kraje të rive dhe njerëzve që meren me aktivitete dhe me hobit të ndryshme, sepse kemi shumë raste, për shembull e kemi ne Majlinda Kelmendin, gjudistën botërore që e kemi. Dhe për kraja e saj, gjatë viteve të më pashme po flasë, se tani e kemi një qeveri tjetër, më shprezdhënse dhe besoj shumë ma, do t'jep më shumë rëndësia dhe kulturës dhe sportit dhe gjithave, po flasë për qeverit e kaluara, për kraja ndaj kësaj sportiste ka qenë e vogël shumë, edhe shumë tjerë sportistëve, të cilat kanë thyer rekorde botërore, ndërsa nga qeveria atyre kanë pas aq pak përkraje. Ibrahim, si pas mendimit tim, ti je një artist, çka kishe pas dëshirë me ndryshu, për shembull në Shqipëri, që nesër pas nesër, djemë të ri ose vajzat, të cilat do të bëhen artist cirku, që t'ju lësohen mundësit atyre, që ta kanë ma letë, që t'vlerësohen, çka është mendimi jëtë? Në fakt, këto janë, politika e ndimon shumë, që do thuren, do ndërtojnë politika për të ndimu sportin edhe artin, do jetë shumë mirë. Si që the dhe ti në Kosovë, ose në Shqipëri, sportistat nuk mbështeten. Sportistat dhe artistat kanë nevojë për mbështetje financiare. Që të realizohet një shfaqje shumë e mirë, duhet financa, duhet një buxhet. Sepse ka ndriçim, ka muzikë, ka foni, ka... Ibrahim, unë kam përshtypjen që këto ekzistojnë, janë, por që nuk aplikohen po. Mënyra se si përdoren apo shpërdorohen, këtu është gjithë problemi. Se si strukturë ndoshta shteti i ka, se po të shikosh programin e qeverisë, i ka që të gjithë të përfshirë. Apo jo? Po ideja është që sa, si menaxhohet ky fond që ka dalë? Ato keq menaxhohen normalisht. Shpërdorohen. Po, ato shpërdorohen sepse... Dhe ne nuk ka sindikata atje ku të shkosh të ankohesh, nuk ka disa struktura që profesionistët, artistët, çfarë lloj fushë të shkojnë të ankohen që të gjejnë drejtën e tyre. Me shpresë Zotit dhe neve, inshallah dhe ne po na vjen fati si që erdhi juve. Të ndryshoj pak ai ajri, qeveria është po duket po e do një Albin Kurti tjetër. Po, e kemi vetëm një Albin Kurti ne. Po shpresoj se me të vërtetë është shumë e rëndësishme që në të ardhmen të ri të përkrahen, që t'jepet më shumë rëndësi kulturës, sportit, rekreacionit. Po, më te përbona të ndryshë pak dhe si ajo, që hobi mos shikojt si diçka dësore, se më përpara këshu shparë që hobi, ma di në Shqipëri nuk eksistonte si koncept fare, shumë vitën përpara, ndoshta para 20 vjetësh, hobi nuk ishte fare si koncept, okej, ka dëshirë të kërcej, ka dëshirë të bisport, ka dëshirë, por nuk besoj se njifej me termin hobi. Po, tani që njifet, informacioni ishtë goxha i zhvilluar, mundësit janë goxha, pse të mos, më dhe të kaloj në një stad kryesor, mos shikohet si diçka dytësore, sepse mund të ndryshoj jetën.
mund ta bëjë shumë më mirë. Sigurisht Dezi pajtohem shumë me këtë. Ibrahim, ti ke ulltu, keni ulltu ju si trup kështu i cirkut, na tregon ndonjë eksperiencë interesante që e kishe veçuar për shikuesit tanë? Okej, ne kemi ulltu në fakt shumë. Në Budapest kemi qenë para një ditë para se të bie tërmeti i nëntorit. Edhe ne do çoheshim në mëngjes që do ikshim në orën 5 diçka, edhe vetëm kur bjen ai tërmeti fuqishëm, gjithë ishim të tronditur kështu. Nuk ka qenë histori e bukur, thjesht e lidha për të treguar se ku kemi qenë më shumë, kemi qenë në Itali, kemi në veri të Italisë, në Kroaci. Edhe në Kosovë, shumë, kemi qenë, unë duhet veçoj një rast Kosovë, një shfaqje private, kemi qenë në një shkollë, në një gjimnazë Mehmet Akif, diçka në Gjakovë. Edhe ishin të ftuar personalitete, me kostume, kollare, okej, okay. Edhe po ishte kjo ceremonia e diplomimit. Edhe ndërkohë ne kishim ftuar nga Shqipëria që ishim mbrapa dhe po prisnim momentin që të performonim. Po, gjua e Kosovës është pak e ndryshme, le të themi, nga gjua e zhargoni i Tiranës. Edhe ne na kishte kap një qesh me atë ditë, edhe po qesh ishim duke u gajasat i mrapa dhe nuk po dëgjonin fare të prezantuesen. Edhe vetëm kur ajo thot na prezanton, edhe thot përpara jush trupa e cirkut bla bla bla. Okej, fillon muzika. Ne s'po dilim. Fillon muzika, ne dëgjojmë vesh muzikën dhe shkojmë, marrim materialet vrap, dhe ndërkohë që po performonim, ato po u kënaqnin, po duart trekistin, ne prapë po qeshim, nuk ndaleshim. A më realizuat? Po. Po e mbajmë mend. Po kush rrezik profesioni jot ka Ibrahim, sepse duke pak ne ishte që shikojmë si shikuet është goxha i frikshëm, aty mund të jesh me zemër të ngrirë apo po. Është i vështirë edhe i rrezikshëm. Domethënë në një moment që mund të shpërqendrohesh. Po është fatal, mund të jetë fatal. Duhet gjithmonë të jesh sigurim shëndetësor jo. Ne kemi sigurim shëndetësor, po është vërtet, si çdo punonjës që paguhet në shtet. Mendova mos keni diçka më ekstra, jo, shkak se jo, rrezikshmëria e juaj është pak është më e madhe. Ama ne në fillimisht mësohemi se si të mbrohemi, pastaj mësohemi se si të realizojmë ushtrimin. Në fillim mësohemi se si të mbrohemi nga rreziqet, në rast se bijem si të mos të vritemi etj. Cila ka qenë shfaqja jote më e preferuar që të kam vetë në zemër, që të kam vetë për shtypje diçka? Okej. Unë në fakt kam pas në ëndër që të performoja me një zonjë që tani jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Stella Bloshmi, e përshëndes, një ndër artistët më të mira të cirkut. Është shqiptare apo jo? Po, shqiptare, ishim kolegë, jemi kolegë dhe ne po bisedonim dhe okej. Ram dakord që të bëjmë një performancë bashkë. Dhe filluam dhe kemi bërë diku 3-4 muaj punë, që është shumë pak për një numër cirku, dhe ka dalë një super numër, një dyshe me litarë, është një dyshe ajri, është shumë e bukur, edhe ajo ka qenë një ndër numrat më të bukur për mendimin tim, sepse edhe publiku i ka shumë qef numrat e ajrit, edhe ato ka një impakt shumë të mirë te publiku. Ka dhe një adrenalin për më tepër, se është gojë. Si do të ndihesh, Ibrahim, kur pasi që kryet shfaqja, pasi që nuk të ka lëvizur këmba, pas keni bërë ndonjë gabim teknik, ose spaku së shvrejt, si është ajo ndjenja që një artist e ka pas një shfaqje të sukseshme? Në ti ndihesh krenar, po para se ti të performosh, ti i mundosh dhe i thua vetës, ti ke kaq muaj ose kaq vite që bën stërvitje për këtë, kështu që se emocionet janë shumë të forta, sidomos në premiera, për momentin që ti e po të shfaqesh për herë të parë, është se lidhet edhe pak pasiguria, është hera parë, salla është plot, kamera ka, janë gjithë ty e vesh të këti, edhe ti e aty në mes dhe tjerë të shikojnë. Edhe ndërkohë ne mundohemi të themi vetes, okej, ato janë thjesht disa njerëz që kanë ardhur të shikojnë, kështu që mos e vrit mendjen, thjesht të kalojnë. Po, të bën krenar, shumë krenar. Kjo pikë është shumë interesante, sepse ne kemi fol në emisionin e kaluar për rëndësinë e aktiviteteve fizike, por kjo është një lloj discipline dhe mendore, sepse ti si person nëpërmes hobive kultivon disiplinën mendore, vetbesimin, që është shumë i rëndësishëm, apo jo? Domethënë ti para shfaqjes duhet të flasësh me veten, edhe të reflektosh, edhe të kesh vetbesim në mënyrë që të ekzekutosh edhe të jesh i rëndësishëm. A mendon Dezi se
këtu në këtë jetë dinamiket Londrës, edhe pse mundësit janë tepër të mëdha, përveç këti viti me pandemi, në përgjithësi të merim me hobi janë mundësit jashtëzakonisht të mëdha. A mendon se komuniteti ju shqiptar i jepë rëndësi kësaj, a është e mjaftueshme? Përsa i përket pyetjes fundit, tanis nga fundi, asnjëherë nuk është e mjaftueshme, sepse besoj ne jemi një komunitet me një numër të konsiderueshëm, po flas për zonën e Londrës. Dhe besoj që asnjëherë nuk është e mjaftueshme. A ka organizata apo a ka njerëz që merren apo e ofrojnë këtë gjë? Po. Besoj që ka dhe unë vetë kam paspunuar në një shoqat shqiptare, të nën Tereza, dhe ne kryenim mësimin e gjuhës shqipe atje, po krahas mësimit të gjuhës shqipe, aty kishte mësues që mësoni dhe vallet shqiptare, kulturën, zakonet, ndoshta mund të kishte edhe djem shqiptar që ishin artist cirkusi Ibrahimi, që mund të ofronin kurse, të gjitha ishin falas pa pagesë. Baza materiale ishte falas, mi po shikoi një ngërç dhe një stepje nga ana e prindërve për të sjellë fëmijët në institucione të tilla. Dhe mua më vinte keq sepse realizoi kjo lloj gjëje realizoi ditë shtunë, të gjithë angazhoheshin me pasion sepse kryesisht ishin janë shqiptar të Kosovës dhe të Shqipërisë që kanë shumë vite që kanë ardhur dhe kanë një mall, kanë një pasion, kanë një dëshirë të madhe për kulturën e vendit tonë që ta përcjellin. Për fat keq këtë ngërç dhe këtë stepje dhe siç e thashë shikoja nga ana e prindërve. Ndoshta fëmijët, sepse fëmia jo gjithmonë mund të kënaqet me njerëz që në fillim apo kështu të rasti që fëmijët mund të argëtoheshin shumë, sepse kalonin shumë bukur, po prindërit ndoshta kishin prioritete të tjera, i më tepër angazhoheshin me gjëra të tjera. Edhe them që duhen më shumë, po të jemi falendërues dhe për këto që janë dhe të japim më shumë rëndësi, dhe nëse të japim ti dedikojmë kohë më shumë këtyre që janë. Besoj që nëse do t'i konsideroni më tepër, më mirë do ishte. Po mendoj që nëse ato do ishin me pagesë, në interesi do ishte më i madh akoma. Është si psikologjia e shqiptarëve, po e kemi në mentalitet. Nëse falas nuk bën. Një gjë më e shtrenjtë, po pagesë meriton më shumë vëmendje. Po që është për të ardhur keq kjo pjesë faktikisht. Një koment shumë me rëndësi kjo, dhe besoj se ke të drejtë Ibrahim me të vërtetë. Po ti the që, domethënë përveç asaj që je stërvit edhe ke pas mjaft shfaqje për cirk, gjithashtu ke bërë edhe një studio ku ke stërvitur fëmijët e ri. Si të ka shku puna aty? Ka pas interesim? Po si, jo, ka pas shumë interesim. Në fillim e nisëm bashkë sepse unë kam mbaruar shkollën, si që thash, për mësuesi edukim fizik. Edhe brënda në ambjendet e shkollës ne morëm një palestër, ku ndërtuam një studio rekreative sportive, edhe ishte shumë interesante sepse aty vinin fëmijë të moshës nga 4 deri 12 vjeç. Biles kemi marrë edhe fëmijë që me aftësi ndryshe. Pra, fëmijë që nuk ishin të njëjtë me fëmijët e tjerë, por ato kishin disa mangësi në përshtatje bashkë me tjerë, ato donin më shumë orë, më shumë vëmendje që ti kushtoj atyre. Po, sepse ndikon mirë, aktiviteti fizik të kata ndikon mirë. Po, prindrit vinin dhe prindrit kurse si nuk e pranonin që ato mund të ishin diçka. Ne kuptonim shumë mirë që diçka nuk shkonte me to. Por ne gjithsesi i fusnim bashkë me fëmijët e tjerë që edhe ato të shoqërisë. Po, gjithpërfshirja, po, sigurisht. Edhe ka qenë shumë e bukur dhe shumë interesante. Ndoshta edhe këtu në A ka ndonjë kriter të veçantë që kërkohet nga fëmiu që të merret me këtë hobi për shembull? Përgjithsisht fëmijët janë, le të themi, gjithë një lloj. Janë të ndryshëm. E kemi problemin kohëve të fundit me obezitetin. Po. Shumë fëmijë kanë shtupesh, për shkak se kalojnë shumë kohë po, para fëmijët medjave sociale. Po, fëmijët nuk kanë lindur obez, kështu që fëmijët janë bërë obez, kështu që si që janë bërë mund të shbërë. Dhe, prandaj po të pyes, sepse kjo është një mjaft një hobi jashtëzakonshëm, nuk është i përditshëm. Po, ndihmon, po. Gjithsesi që ndihmon, po ndoshta shikuesit dojnë me ditë a ka ndonjë kriter apo jo. Ka lidhje pesha, mosha, gjatësia apo jo? E preferueshme është që mos të jetë i ngurtë, për shembull nga trupi ose nga shpatullat, po të jetë i lirshëm sepse forca vjen me moshën. Këto janë të preferueshmet, mos ketë probleme në gjymtyr, ose me kom mos jetë dy staban, ose mos ketë probleme në gjymtyr, thjesht të ketë një linjë të drejtë. Vetëm kaq mjafton, pastaj mbi pesha është shumë problem sepse me stërvitje. Po mirë Ibrahim, me që e ceku dhe Valbona këtë, ti mund t'i evidentoni disa fëmijë që ishin më të talentuar që në atë moshë, në një grup moshë. Po. Disa e mund t'ishin më të shkathë, disa më të aftë dhe disa më po, shumë, evidentonin? Po, shumë shpejt.
Nëse je profesionist, je mund ta dallosh për 24 orë, se kush fëmijë është ka prirje? Po, dhe kush nuk ka. Gjithsesi, normalisht të gjithëve duaj japësh një lloj, po ka disa fëmijë që të shikojnë drejt në sy, edhe ato i marrin të gjithë fjalët që ti thua dhe shkojnë i përsërisin ato veprime në shtëpi. Ato nuk ndalojnë, domethënë ndonjëherë kjo është dhe gabim, se ato i mësojnë dhe gabim. Po ka fëmijët janë të ndryshëm dhe janë shumë interesant. Dezi, na tregove më herët për një pasion tonin këngën. Momentalisht, a merresh me ndonjë hobi? Për momentin, hobi nuk mundet, nuk kam kohë, nuk më lejon kohë që të merrem, sepse unë kam fëmijë të vegjël, kam fëmijë për momentin. Por që jo, më tepër jam dedikuar profesionit tim, asaj çka unë kam studiuar. Hobi mund të them që është televizioni tani, sepse unë nuk kam pasur ndonjëherë lidhje me botën e televizionit dhe nuk e di se si jam gjendur këtu, po e them vetë tani. Nuk e di se si jam gjendur në këtë karrige duke parë natyrën time të ndrojtur. Duket se ke hobi. Po, ndoshta edhe që nuk e kam ditur, sepse unë kryesisht kam qenë një natyrë ndrojtur, nuk kam dashur shumë ndryshe nga Ibrahimi që të isha në qendër të vëmendjes. Mundësisht kur kaloja mes njerëzve të mos më shikonte askush, të isha e mënjanuar. Këtu sikur më tepër e kisha si sfidë dhe tani ka kaluar në hobi, më tepër e kisha si sfidë që të sfidoja veten që un mund ta bëj të dal para kamerave, po tani po më ka hyrë në qejf dhe mund të them që po është hobi. Ky është hobi im që un jam duke bërë. Domethënë kur ke vullnet dhe kur ke përkushtim, atëherë mund të arritësh në çfarë do lajmë. Puna është, në thënë pushim punë, po. Edhe e shijon atë. Për shembull, un merrem shumë me fëmijët dhe i njoh shumë botën e fëmijëve. Unë merrem edhe me ditëlindje, me festa, me organizime, me birthday party, party animations. Edhe ajo më jep një kënaqësi shumë të madhe. Pra unë kur them një batutë tek fëmijët dhe ato qeshin ose kur bëjmë një lojë dhe ato i shikoj se si u shkëlqejnë syt, ajo më jep një gëzim shumë të madh. E merr satisfaksion nga fëmijët. Po. Mirë të pastë. Një hobi tjetër që kam mua më pëlqen për shkak tenis, luaj tenis ose më pëlqen peshkimi siç e cekëm dhe më herët. Ktu bona në këtë vend kjo është gjë e mirë të paktën që në Shqipëri nuk ndodh dhe në Kosovë besoj që është e vështirë të ndodhi. Ktu nëse je duke studiuar diçka, ti mund të ndryshosh karrierë, mund të ndryshosh studimet, shumë thjesht. Mund t'i lësh ato në mes dhe mund të vazhdosh diku tjetër. Në Shqipëri është pak e vështirë, nëse ti ke studiuar gazetari, fjala bie, nuk është kaq e thjeshtë që ti lësh në mes ato studime dhe të rikthehesh të bësh juridikun, fjala bie apo mjeksi apo, më thënë ky ndryshimi i karrierës, sepse thamë që shumë raste hobi shkruhet në profesion. Në profesion dy dhe pastaj mund të bërt edhe kryesor. Nëse benefitet kanë qenë të larta, atëherë ka kaluar në profesion kryesor. Ktu është pak më e thjeshtë ajo gjë që ta bësh. Që të ata... Dërsa unë kam përvoj që shumë njerës që i kam njoft në Kosovë, pikrisht, kam filluar dhe kam kryer disa vite studimi dhe kam pa që nuk i kam gjithë vetën aty. Po. Dhe kam filluar prej filmit. Apo janë marur me ndonjë hobi të cilën, për cilën kam pas pasion dhe pas e kam pas sukses. Sepse unë mendoj se për kushtimi, nda çdo pune, do të sjellë rezultat. Po sidomos, kër është fired up nga pasionit që të edonë. Nuk e di unë për vete personalisht shumë herë ndihem shumë fajtore pse nuk po merrem më shumë dhe s'po i përkushtona më shumë shkrimit, sepse atë kam hobi e kam pasion të jetës. Do të thonë është ultimate goal për mua. Dakor, ora, po shkrimi besoj që të bëj një pyetje të lutem, me që është në fushën e shkrimit. Shkrimi do dhe një frymëzim, do të thonë duhet të ketë një muzë, duhet të ketë një indicie, duhet të të ndikoj diçka. Por po, e vërtet, mirë, po nëse ti e lën edhe e pret bie inspirime, ai mund të vijë një herë mbjet. Por edhe pasionin për shkrim duhet ta stimulosh dhe duhet të shkruash çdo ditë diçka. Nuk ka lidhje, ndoshta asnjëherë nuk do ta shfaqësh atë shkrim te dikush tjetër. Por në mes të atyre vijave, a në përmes të asaj poezie, një varg do deli bukur që mandej ti mundesh me shfryzu ma e. Unë besoj se pikrisht kjo që tha, që është rëndësishme rejthi, rejthi me cilën ti shoqërohesh çdo ditë. Kur ti shoqërohesh me artistë të cirkut dhe njerëz të sportit, ti je në atë rreth, je në atë frymë, je gjithmonë i inspiruar. Dhe kështu e kisha edhe unë, kur isha në Kosovë, edhe kur isha në Angli para shumë viteve, me grupet poetëve e poeteshave, dhe ishe inspiruar të shkruash çdo ditë, sepse kishte evente të ndryshme, merreshim me këto dhe ishim në një frymë të poezisë, të shkrimit. Prandaj kishe edhe inspirim, kishe edhe pasion. Por prandaj është shumë e rëndësishme, domethënë, që rrethin të cilën ti e zgjedh të shoqërohesh me ta, të kenë përafërsisht njëjtat
bot kuptime, njëjtat hobit, njëjtat pasione. Dhe kur je në një grup të tillë, e ke shumë më lehtë ta gjesh inspirimin edhe të kryesh punë, apo jo? Jo më kohë të pyetas, sepse edhe un kam shkruar shumë, jo poezi në prozë, un shkruaj prozë kryesisht. Apo tregime të gjata, dikur kam pas dëshirë që të shkruaja, ta nisja një roman të shkruaj, por nuk u bukur, dhe gjithmonë kam ajo të shkruaj, ndet pyeta, mund të shkruaj ajo në xhome, duhet të kisha një moment, ose të isha shumë e lumtur, ose të isha shumë e mërzitur, më thënë të kisha një ngacmues të jashtëm që të shkruaja, jo të ulesha në gjithë të lirë të shkruaja. Po tregoj nga eksperienca që është shumë e rëndësishme rrethi. Me cilën, do me thënë, ti shëshruash. Janë stimulus dhe ata. Janë stimulus, sepse, për shembull, ne kemi pas një grup tonin të poetve, edhe, ose të shkrimtarëve në përgjësi, që kanë shkruar edhe prozë, dhe në çdo takim, e kemi bisedu për një temë. Themi libra, dhe pastaj, se cilin nga ne, ka shkruar një poezi, apo një prozë, një tregim për librin, ose diçka tjetër. Dhe thënë, ai pasioni është brenda nesh, ne duhet të nxjerrim jashtë. Ajo nxjerret kur ke edhe inspirim nga tjerët, kur ke shtytje, kur ke sfida të ndryshme, apo jo? Po, shumë vërtet. Tani me gjithë këtë eksperiencë, Ibrahim, që e ke pasë në Tiranë, përse erdhe në Londër? Cilat janë ato qëllime që ke ardhur në Londër? Unë besoj se kam ardhur si 99% aty që e kanë lënë Shqipërinë për një jetë më të mirë, për një të ardhmë më të mirë, nuk është se jeta në Tiranë e kisha të keqe, nuk mund të cilësoj. Po janë disa mundësi këtu që. Po ndoshta cilësia e jetës në Tiranë mund të jetë akoma më e mirë se këtu. Ama e ardhmja atje lën për dëshiruar. Domethënë, këtu duket qartë që mund të ndërtosh një të ardhmë shumë të mirë, ndërsa atje është pak shumë më vështirë. Atje mund të shpenzosh 5 vite dhe je po në vend numëron, ndërsa këtu mund të shpenzosh 5 muaj dhe ke bërë një hap shumë të rëndësishëm në jetën tënde. Plus këtu ke edhe shumë mundësi, nga do të hedhësh sytë mund të bësh një kurs 6 mujarë për x, diçka dhe merë atë specializimin. Dhe... Po këtu Ibrahim, i angazhuar në për evente? Ke shkuar po, pavarësisht lockdownit? Dhe një... Për Krishtlindje kemi, se këtu është dhe një djalë tjetër, por ne nuk kishim mundësi që ta ftonim për shkak të kushteve. Kam bërë një shfaqje në Covent Garden, besoj dini se kush, në Piccadilly Circus, Leicester Square. Shumë mirë nga Covent Garden edhe krejt Londra. Aty ishte shumë interesante se jo çdo artist mund të performojë në Covent Garden. Artistët e vjetër të Londrës duhet që të shikonin paraprakisht, edhe ato e hidhnin votën që ti je i duhur për Covent Garden. Edhe ishte erdhi një zotëri me mjekër të bardh, edhe tha, pse nuk shkoni tha ju në Covent Garden? I thamë ne, po ku dim ne nuk atje duhet leje, ne s'kemi leje bla bla bla. Tha do ta hedh unë tha votën, tha ose unë jam artist i vjetër, tha do i them disa miqve të mi, dy vota tha duan dhe ju performoni direkt. Okej. Okay. Ne se tha deri në orën 11 tha në Covent Garden. Shkuam aty, tha vendosi një emër grupi shpejt e shpejt, tha dhe hodhëm shortin ara ora 7 në mbrëmje. Në atë kohë errësohej. Ai tha do të ja ndezun dritat. Shkoi tek restoranti për ballin, ndezi dritat. Edhe aty u bë një super shfaqje. Ishin diku rreth 1000-1500 spektatorë. U bë një si arenë shumë e bukur, shumë shumë e bukur. Pa ki provu, domethënë me në komunitetin shqiptar, me u lidh me ndonjë organizatë për të performuar, për të angazhuar, ndoshta se edhe këtu ka, ndoshta edhe fëmijë që këshin pas dëshirë të merren me cirk, e di, saksisht vajza ime kish pas dëshirë. E kuptoj. Është një ndër planet afatmes me të mijat. Akoma nuk i kam vënë zbatim se ne kemi qenë në pandemi, në lockdown, edhe kemi pas kemi qenë shumë të kufizuar, jo rregulli 6, jo 2, jo mos dili nga shtëpia, ju e dini më mirë. Edhe po besoj se në momentin që do hapen gjërat shumë mirë, duke filluar nga pasi të kaloj vera nga shtatori, unë do mendoj diçka serioze se si mund të lidhem edhe me komunitetet shqiptare. Sepse ndryshe është lasë shqip, ndryshe është lasë anglisht në tekst. Përveç asaj, unë mendoj se organizatat apo komuniteti shqiptar ka nevoj për një artist si ju, Ibrahim, me të vërtet, ka nevoj, sepse edhe, për shembull, si që thate edhe ju, ka organizimet ndryshme në tardhme, në shpresoj, ditëlindjeve të fëmijëve, apo eventeve të ndryshme. Unë kam shumë eksperiencë, kam më shumë se 10 vite eksperiencë në fushën e eventeve. A i keni ato kostumet, a kendo një kostum? Po, pa tjetë të gjithë këto kostumet e fëmijëve, ne ja vendosin për para me fotot dhe fëmijët i zjedhin.
Edhe animatorët vini veshin, ose në disa raste kanë dëshirë që edhe artistët e cirkut të vishen si personazhe që fëmijët kanë dëshirë. Edhe një gjë interesante është, në momentin që unë drejtoj një fest për fëmijë, edhe unë performoj, pra unë bëj disa salto, bëj disa fleta, bëj disa gjonglime, kalamajt dashurohen me ty akom më shumë, se jo, ti nuk je thjesht një prezentues i zakonshëm, po ti mund bësh diçka më shumë, dhe ai e ka shumë qef, edhe ai ngulet aty dhe të shikon kështu si idhull, po shumë gjë interesante. Shumë e vërtet, dhe me të fëmijët i adhurojnë artistët e cirkut e cilët din të jarktojnë fëmijët, sidomos tash, pas pandemis, fëmijët kanë qenë viktimat, më të mëdhaja, unë mendoj, sepse kanë qëndruar të mbyllur në shpi dhe janë marë për stej për mi me media sociale, duke kaluar të gjithë kohën me telefona, iPad-a, dhe me të vërtet është shumë e rëndësishme që të gjejmë në një formë tjetër të argëtimit. Dezi, që me ndonë të qunin të apo vajzën, a e kishe preferu me shku më marë me cirkë? Po, vajza ime është marë me akrobaci, ka qenë në gjimnastikë, akrobaci, nuk e di se si quhet fix, po. Gjimnastika akrobatike. Po, sepse vajza ime është një natyre qetë, është një natyre dhe më tepër unë e regjistrova në shkollë për ta aktivizuar pak. E regjistrova dhe në balet dhe në akrobaci dhe më tepër i pëlqeu kjo e gjimnastikës. E ndjeu veten goxha mirë dhe u shkatësua brenda një viti pash një ndryshim goxha të madh te fëmia im. Normalisht që nuk e shikoj si një talent apo si një element që mund ta zhvilloj në të ardhmen që të jetë. Nuk e di, do të thashë shpejt se ajo është 8 vjeçë. Mbas është shumë shpejt. Tani është momenti që duhet ta nis. Po, tani janë stopuar për shkak të pandemisë, nuk po zhvillohet më, kështu që ka rreth një vit që kur ka ndodhur kjo mbyllja që nuk e ka ushtruar më, por që është ndier goxha mirë vajza atje. Po shpresojmë të gjithë që pandemisë do të vijë fundi, inshallah. Dhe virusi do të zhduket gjithsesi apo do ta menaxhojmë, do të mësojmë ta menaxhojmë në mënyrën e duhur dhe do të kthehemi një lloj jete, po jo asaj jetës normale të kaluarës, po një jetë edhe më aktive se në të kaluarën, sepse pikërisht kjo na ka dhënë një mësim të mirë se sa e rëndësishme është aktiviteti fizik, hobit, pasionit, besa dhe qeshja, humori, shoqërimi. Sa janë të rëndësishme për mirëqenien tua, që në sepse kohëve të fundit pikërisht për shkak pandemisë dhe izolimit, shkalla e çrregullimeve mentale, e smundjeve mentale, është rritur në mënyrë anorme. Disa dhe nuk kanë identifikuar, po unë personalisht e kam vrejtë se ka dhe shumë depresion tek njerëzit dhe tek fëmijët në veçanti. Kështu që besoj që me gjithë këtë, kemi mësuar diçka, kjo është pojenta që kemi mësuar për kësaj situate që t'i japim më shumë rëndësi. Po, vetë situata e pandemisë solli shumë stres te të gjithë, sepse diçka e re, madje nuk e besonim në fillim. Mendonim që okay, janë smurur disa, por ne nuk na vjen. Derisa e pësuam edhe vetë, që u bindëm shqiptarisht që gjëja ekzistonte dhe pësuam një tronditje mentale, besoj që të gjithë. Po, është dhe ana tjetër që pandemia favorizoi shumë njerëz që dhe ti dedikohen hobit të tyre sepse kishin më shumë kohë. Nuk ishin në përpunëra. Dikush mund ta kishte tek gatimi, dikush mund ta kishte tek aktiviteti fizik. Po tek gatimi, tek aktiviteti fizik, tek piktura, se piktura është një hobi shumë i bukur. Më thën disa një grup njerëzish edhe favorizoi kjo puna e të qenurit në gatim. Do të kanë shfryzuar këtë kohën e pandemisë. Eliona, ish kolegja jonë që ka qenë pjesë e emisionit, kemi pasur një gocë këtu shkodrane, ajo shkruante. Mirpo gjatë vjetës kur ishte para pandemisë, shkruante, po ndoshta jo ti dedikoi kaq shumë. Pandemia e bëri që ajo të mbaronte në kohë rekord një libër. E ndihmoi, domethënë ajo koha e asaj i dha dhe frymëzim nga gjendja e stresuar e gjithë situata që ishte, edhe frymëzimin ia gratësmoi, por që edhe i dha kohë që ajo t'i dedikoi dhe është bërë promovimi i librit në kohë pandemie. Po, shumë mirë, kjo ka ndodhur, ka raste të tilla, po në rastin për shembull tënd, Ibrahim, kur ty nevojitet si përpaqe, hapësirë, çka ke bërë gjatë pandemisë? Si ke mujt me shfrytëzuar aktivitetin tënd? Për sportistët është vdekje prurse pandemia. Sepse ambientet e servitjes janë mbyllura, ne i themi po e let la. Dhe më thënë, qëpse ti e le servitjen, bjen si që i këtu, bjen në zero. Edhe doja të thoje që ne duhet të mësohemi me këtë, ne kemi marrë, do reflektojmë, dhe më thënë, kemi marrë një mësim shumë të mirë, ama do ta kemi shumë vështirë që të rikthejmë, edhe aty ku ishim, po ndoshta për të shkuar edhe më tej.
do ta kemi me të vërtet vështirë, sepse nuk është e thjeshtë për një sportist që të bëjë një stop, pra po bën një stërvitje shumë të madhe, ndalon dhe vazhdon pas një viti. Ne jemi munduar që të bëjmë stërvitjen kurse shtëpie. Work from home. Po, por të kufizuar. Besoj se do ja dalim, pak më vështirësi, po do ja dalim. Sa kënaqësi me bisedu për temën e hobive, sepse me të vërtetë ngjalli një inspirim tek unë dhe besoj të gjithë shikuesit sot. Edhe kënaqësi e madhe me pas një artist cirki këtu. Po na trego për fund cilat janë planet tuaja se i përmende afat mesme? A bën midit ato afat shkurta dhe afat gjata tuat? Si që ta thash, pjesën për planet afat mesme që të mundohem të kroj një grup me fëmijë që t'i stërvis për gjimnastik dhe për akrobaci, kam dhe shumë qef që të kem dhe unë, le të themi, një agjensi eventesh. Mm-hmm. Për birthday party, për evente të ndryshme, sepse është një fushë që unë njoh shumë. Domethënë ti nuk je vetëm, je edhe me shokë tjerë të cilët keni ardhur në Londër të gjitha? Po, jo të gjithë, janë një pjesë. Po le të themi që artistët dhe sportistët më të mirë janë larguar Shqipërisë, ose do t'i largohen shumë shpejt nëse nuk janë larguar. Është fatkeqësi, ama është realiteti, duhet ta pranojmë. Që kjo është mjaft e dhënshme. Por, a mendon se do t'i gjesh mundësit e duara dhe a ke menduar ndo njerë që t'i bashkangjitësh edhe ndo një trupe të huaj këtu të cirkut? Po, pa tjetër që i kemi menduar, kemi qenë së bashku me një shokun tim të është një qendër për artet kombëtare këtu në Londër, por i kthejmë pra muhabetit pandemisë që nuk në pranuan për shkak të numrit kufizuar dhe hajdenin në shtatarë, por nuk është keq që të bashkohesh bashkë me ato, sepse do marrë certifikimin e shtetit ku jeton. Nëse nuk marr certifikimin e këtij shteti, ato nuk të pranojnë. Është shumë e thjeshtë. Ibrahim, sinqerisht të urojmë shumë suksese dhe mos na harrot na ftosh në eventin tuaj të parë. Mos na harro. I presim ftesat. Patjetër. Shikues të nderuar, në pjesën e fundit të emisionit do të flasim për një vend turistik në Shqipëri, një vend të bukur, Velipojën, e cila si pas mendimi tim është shumë e afërt me ulqinin, sepse ka rërën si të ulqinit. Kështu që në bisedës si i për do të bisedojmë pak për Velipojën dhe ato që ofron këtë qytet i bukur bregdetar në Shqipëri. Dezi? Velipoja, si që the, është një bregdet shumë i bukur, është një plazh rënor dhe për fatë mirë, këto vitet e fundit ka marrë një zhvillim të madh. Si nga infrastruktura, hotelet, turizmi, do me thënë, zhvilluar shumë mirë. Personalisht nuk e kam vizituar, sepse unë si vlonjate kam preferuar. Unë nga Kosova e kam vizituar e Shqipërisë nuk e kam vizituar kjo. Nga që kam qenë shumë afër detit. Edhe unë po t'isha nga Vlora, nuk do t'a kisha vizituar. Jo, nuk është e drejta, jo. Mirë do ishte që të kisha shkuar, sepse unë kam shkuar në Divjak, faktikisht, nuk e di pse sepse jemi gjendur. Divjak është një story tjetër. Dhe në Velipoj, për fatë keq, nuk kam qënë, por kam dëgjuar, sepse kam i kishat e mija shkodrane që e frekuentojnë shpesh, dhe kam dëgjuar që është një mrekulli dhe është në, seriosisht, është në listën time për të shkuar këtë vit, në qofë se nuk në anullojnë biletat gjithmonë, që dikemi Shqipëri, dhe është një plazh shumë i mirë kryesisht familjar njerë, për fëmijët e vegjël, për prindrit, më dhënë, ofronë kushte shumë të mira familjare për të kaluar pushimet. E vërtet, a ke qenë ti? Isha në Velipoj, pas 3 javë, se unë kanë 2 javë që jam këthyre prapë sot, se unë akoma po jetoj midis Londrës dhe Tiranës, nuk se kam si da mendje akoma. Skefaj. Velipoja shumë e bukur, është një vijë bregdetare shumë interesante, shumë e gjatë, më pëlqen, ka një pamje shumë të bukur, edhe perëndimin. Shumë e bukur, kam qenë për peshk, në fakt kam qenë tek midis derdhja e bunës, edhe mirë, jo keqë. Ndërsa unë isha 2 vite, po më duke, para 2 viteve, në 2019, isha me gjithë familjen time nga Kosova. Normalisht që mla për shtypje rëra ishte e mirë, si nulqen që them, dhe me dhenë, që është shëruse, është shumë e imt, deti ishte e mirë, temperatura e deti shumë e mirë, por diçka tjetër mla për shtypje, dhe me dhenë, bugjeti. Mund të gjeje, dhe me thënë, me qmime mjaft të përshtatshme dhe të lira,
kishte domethënë edhe hotele, edhe vendbanime private të cilat ofronin dhe mbarësisht nga buxheti mund të gjeje të gjitha, domethënë kishte zgjedhje. Po ashtu më la përshtypje se ishte natën pak e zhurshme, sepse kishte muzika gjalla gjithkund, muzikë gjallë gjithkund. Kështu që ishte një qytet, një pushim shumë i këndshëm, të cilën personalisht nuk do ta haroj. Velipoja është vendalimi i parë i kosovarëve. Po. Se është pika më e afërt. Po ka marrë një zhvillim dhe mua më vjen keq. E parë që unë isha në Velipoj me të vërtetë, sepse hajt tam ta ndrojmë diçka. Kjo bona është si koloni, si koloni. Po, kjo është e vërtetë bona që thua që atje mund të kalosh pushime shumë të mira dhe me një buxhet normal. Dhe më vjen keq për jugun, që jugu është kaq shumë i shtrenjtë dhe nuk e di pse janë krijuar këto stereotipet që okay, VIP-at do të shkojnë në jug, do të frekuentojnë nga këta që kanë lek të pasurit dhe më vjen shumë keq sepse deti është i të gjithëve qytetarëve dhe okay, jam dakord që duhet të ketë edhe ato hotelet super posh, super luksos, po të pakën tjene edhe këto mesatare që të gjithë njerëzit që kanë dëshirë ta vizitojnë edhe jugun, edhe Velipojën të gjejnë mundësi që të shkojnë. Po, edhe më la për kishte një larmishmëri. Në atë kohë kur kam qenë unë, nuk e di përpara, po pasërtia ishte në nivel e plazhës, edhe ujit, edhe po ashtu fëmijët kishin mundësi aktivitete të ndryshme më bë me barka, me gjëra të ndryshme, kështu që ishte një pushim i rahatshëm, me një buxhet shumë të arsyeshëm, dhe pse jo, i rekomandojmë të gjithëve të shkojnë të vizitojnë Velipojën. Do ishte dashur Mirela, sot ishte se Mirela çdo vit i bën pushime në Velipoj dhe do na tregonte pak më tepër detaje me të drejtën, por mirë, besoj se e diskutojmë edhe herave tjera. Velipoja ndodhet në rajonin e Shkodrës, pranë kufive në Malin e Zi. Emri Velipoj vjen nga slavishtja e vjetër Velikopoj, fushë madhe. Zona turistike shtrihet në një sipërfaqe 300 hektar dhe kufizohet në veri me rezervatin e menaxhuar të Velipojës në jug me detin Adriatik, në lindje me rrethin e Lezhës dhe në perëndim me lumin Buna. Zona ka rreth 8 kilometra vij bregdetare dhe përfshin mishullin Franc Josef që ka vazhdimisht dhe ndryshim forme. Via kufitare e ndjek Bunën e poshtme. Fshati turistik i Velipojës ndodhet 35 km nga qyteti i Shkodrës, është një qendër turistike mjaft e këndshme me peizazhe të larmishme, ku ndërthuren hishën plazhi, lumi, delta me ishuj, kodra, fusha, laguna, pylli, liganata të tjerë. Kjo zonë shuhet për tradita dhe histori të hershme me fermer dhe peshkatar të zot, mikpritës të njohur në të gjithë Shqipërinë. Fshati bregdetar, plazhi i madh dhe qendra turistike shtrihen në jug perëndim të Shkodrës në fushën e gjerë të Velipojës lagur nga Adriatiku, pranë kufirit me Malin e Zi, me të cilin e ndan lumi Buna dhe grykderdhja e tij. Reliefi është tërësisht fushor, nga 1 deri në 3 metra mbi nivelin e detit deri në 550 metra, maja e zezë në kodrën e Rençit. Kjo ka sjell formimin e kënetave dhe moçaleve të shumta. Zona turistike shtrihet në një sipërfaqe 300 hektar dhe kufizohet në veri me rezervatin e menaxhuar të Velipojës në jug, me detin Adriatik në lindje me rrethin e Lezhës, në perëndim me lumin Buna. Velipoja u ofron pushuesve mundësinë për të kaluar pushime në një vij bregdetare me ujë të pastër me rër të imët. Ajo është e pasur me vlera unike natyrore, në të cilat dallohen plazhi i madh me gjatësi 14 km, gjerësi 200 m me rër të imët. Plazhi regjenerohet çdo vit nga baticat dhe zbaticat, duke e bërë përqindjen e jodit në rër shumë të lartë. Rezervati menaxhuar i Velipojës, 700 hektar, shtrihet në deltën e lumit Buna, rreth 8 km larg nga Velipoja. Ai përbëhet nga pylli mjaft i dendur me pisha mezetare, prashër, plep, shelk, shkurre mezetare e të tjerë. Në juglindje të Velipojës ndodhet një fshat me bukuri të panjohura që quhet Box Royal. Shtrihet pranë detit dhe mali i Rencit ngrihet thik mbi të. Vizita në këtë fshat mund të bëhet me bark nëpër lagun apo me këmb. Ky fshat është mjaft i njohur për traditat etnografike dhe folklorike. Plazhi i këtij fshati është i virgjër me rër të pastër dhe ujë kristal. Duke ecur më tej, ndodhesh pranë rërës së hedhun, që përbën një masiv të rërës së grumbulluar nga era në këmbët e kodës zgjëlqërore të Rencit. Nga Velipoja në rërën e hedhur, rruga është 8 km, por e vështirë. Mund të udhëtohet vetëm me bark. Laguna e Vilunit ndodhet 2 km në lindje të plazhit të Velipojës dhe ka një sipërfaqe prej 300 hektarësh dhe një thellësi përgjithsisht 1 deri në 3 metër. Dikur kjo lagunë është quajtur Laguna e Lundrezës sepse ka patur shumë lundra, që është një gjitar interesant që ushqehet me pesh. Kjo lagunë rrethohet nga ligatina, komunikon me detin përmes një kanali natyror në të cilën për shkak të baticës së zbaticës uji ndryshon drejtim çdo 6 orë. Ka ujë të kripur me temperaturë mesatare 20-22 gradë Celsius dhe kjo lagunë është e pasur me peshë të llojeve të ndryshëm dhe mjaft të shijshëm.
këtu has edhe 200 lloje shpendësh migratore të përhershëm. Velipoja ka një klim të butë me ver mjaft të nxehtë dhe periudha e përshtatshme për banja dielli fillon në muajin qershor dhe vazhdon deri në fund të shtatorit. Ushqimi në Velipoj është në përgjithësi tradicional. Baza e kuzhinës këtu është peshku. Duke qenë rrethuar nga të gjitha anët me ujë, zona e Shkodrës ofron jo vetëm bollëk, por edhe larmi llojesh të peshkut si deti, ashtu edhe liçeni apo lumi. Padyshim që më i famshmi është krapi, I cili kulmin e tij të gatimit e ka me tavën e famshme të krapit, të cilët shkodranët e qajnë. Por në Velipoj gjen edhe gatime të tjera si qebapët ose qoftet e zgarës që janë zgjidhja më e shpejtë për një drekë të lehtë me birë të ftohtë. Ishulli I Franc Josefit. Ky ishull I vogël por shumë I bukur ndodhet në deltën e lumit Buna. Ai ka një histori interesante pasi është krijuar në depozitimet e aluvioneve të lumit mbas mbytjes në 1881-shin të anijes austriake me të njëjtin emër nga flota ruse që kishte ardhur për të detyruar shqiptarët të dorëzonin ulqinin malit të zi. Në zbatim të vendimeve famkeqe të Kongresit të Berlinit për coptimin e trojeve shqiptare, ky ishull dallohet për bimë dhe kapshët e ralla si druri I rënjes që është një lloj dushku aluvial tepër I rrallë dhe në rrezik në zhdukje. Atëherë, shikues të nderuar, I erdhi fundi emisionit të sontëm. Ishte kënaqësi ta kemi musafirin këtu, I cilën në tregoj për një hobi shumë interesant të ti. Dhe shpresoj se të gjithë që na keni ndëgjuar, nëse keni interesim në të ardhmen kur ai fillon të bëjë aktivitetet, pse jo edhe ta kontaktoni, kështu që të ofroni fëmijëve tuaj një aktivitet të tillë shumë interesant. Diskutuam pra për hobin I cili nuk është vetëm se është një pasion I brendshëm, por të cilën e kanë shfryzuar shumë njerëz tani dhe e kanë shëndruar në profesion, dhe pastaj a ka më mirë se të bësh diçka që me të vërtet e dëshiron dhe ke pasion për të. Kështu që ju urojmë të gjithë një pasdite të këndshme dhe shihemi radhëve tjera në ALB UK TV, duke dëshiruar që të gjithë ju t'i ktheheni pasioneve dhe hobive të juve që nga fëmijëria. Natën e mirë dhe miru pafshim. Miru pafshim.